Valentina Arrazi, kunate Alma Arrazit, është personi fundi që e takoj për para se 39 vjeçarja t'i jepte fund jetës bashkë me tre fëmijët e mitur. Mbrëmjen e 2 majit në ujrat e lumit Buna në Shkodër. Ajo është thirrur nga Prokuroria e Shkodrës për të dëshmuar edhe një herë lidhur me bisedën mes tyre, gjatë kohës që po pinin kafen dhe momentin kur më pas viktima u largua së bashku me tre fëmijët e mitur. Valentina Arrazi ka rrëfyer se rreth orës 17:30 së bashku me kunatën e saj dhe fëmijët, kanë dalë nga shtëpia për të pirë një kafe, gjë që e praktikonin shpesh mes tyre, pasi kishin një marrëdhënie shumë të mirë. Kunata ka treguar edhe fjalët e fundit të 39 vjeçares, ndërsa ka sqaruar edhe momentin e ndarjes nga Alma Arrazi dhe më pas telefonatën që bëri në mjedisin e jashtëm të lokalit. Valentina Arrazi tregoi se kunata e saj ishte larguar edhe para rreth një muaji tek familjarët për shkak të debateve me Erd Gysin dhe se nuk dyshoi kur ajo i tha se do ta merrte i vllai.